Rikthehemi këtë herë në transmetim të drejtë për drejtë në pjesën e dytë të këtij emisioni do flasim për gjendjen të rënduar të energjetikës shqiptare. Rreth 2-3 javë më parë kryeministri doli dha një parashikim gati apokaliptik për situatën energjetike të vendit, e cila çka do të sjellë edhe një reaksion zinxhir në krejt sistemin ekonomik të vendit. Çfarë ishte kjo që ndodhi dhe që po ndodh në sistemin energjetik shqiptar? Ishte krizë e shkaktuar nga konjunkturat globale, apo ishte një keq menaxhim, apo pse jo dhe korrupsion? Për të folur për këtë, i ftuar jemi sotëm është eksperti i energjetikës, zoti Eduard Elezi. Zoti Elezi, mirë mbrëma, faleminderit për ndërtesën. Mirë mbrëma. Dhe ashtu siç dhe ju e anoncuat, sektori i energjisë elektrike është në sektorët më etik të Shqipërisë, ku e gjithë konsumi i energjisë elektrike i prodhuar në vend, gjithashtu dhe importet e energjisë elektrike marrja nga vendet tjera të energjisë elektrike i shërben qytetarët shqiptar dhe gjithë biznesit shqiptar. Kështu që pjesa më e madhe e konsumit është energjia elektrike. Kjo është e tillë. Çfarë e ka shkaktuar? Atëherë, për të shpjeguar për publikun, ne kemi dy tregje të energjisë elektrike. Është tregu i hapur, ku blihet shitet energjia me shumicë nga tregtarët e ndryshëm, marrë nga jashtë, i shesin Shqipërisë, i shesin dhe furnizues dhe konsumatorëve të cilët janë të lidhur në tension të lartë. Ky quhet tregu i hapur në Shqipëri. Ka dhe tregu i rregulluar. Që është tregu i rregulluar? Shërbimi dhe furnizimi i qytetarit shqiptar dhe i biznesit, të cilët janë në nivele tensioni, po e bëjmë pak teknik këtë, në nivele tensioni nga 35 kV që e poshtë që i përkasin operatorit sistemit shpërndarjes, OSHES. Dhe ky tregu i rregulluar është një keq menaxhim 8 vjeçar. Nga se vjen menaxhimi? Po ti referohemi tarifave të energjisë elektrike për qytetarin shqiptar janë ka që vitin 2014-15, mos gabofsha, tarifa e energjisë elektrike është 85 euro për megawatt për qytetarin shqiptar, për konsumin familjar flas. Dhe për biznesin shqiptar është diku tek 110 euro për megawatt. Bursat rajonale referuar 8 vjeçarit, mesatarja e bursave rajonale është 40 deri në 45 euro për megawatt. Dhe prodhimi vendas, që ta kuptoj qytetari, prodhimi vendas është korporata elektroenergjetike shqiptare dhe hecet e vegjel, ka një mesatar prodhimi atë që ja shesin operatorit sistemit shpërndarjes me tarifë të rregulluar, është diku te 12 euro për megawatt. Mos harrojmë se korporata elektroenergjetike mbulon sasinë mbi 65% të gjithë konsumit që kanë qytetarët shqiptar. Pra don gjatë një viti kapaciteti prodhues i sistemit shqiptar është 65% deri në 70%, sepse dhe don 30% tjetër don ne jemi detyruar ta importojmë. Atëherë, ky 30% që nuk është detyrim direkt nga importi. Ky 30% që sepse ne kemi edhe hidrocentralet e vegjël, të cilët pothuajse kanë arritur gati në prodhimin gati 1 teravat nikel. Pra don 70% është vetëm keshi. Vetëm korporata elektroenergjetike shqiptare keshi. Pra don për shteti. Shteti. Këto hidrocentralet e reja që u ndërtuan janë diku tek 20, janë diku te 25% shi këta. Kështu që i bie import, po këto janë variabël, ëh, sepse hidrocentralet. Po varet nga sasia reshe. Nga sasia reshe. Po si kapacitete po them. Si kapacitete prodhimin, si kapacitete që të instaluara ne në 100% e kemi edhe në vend të instaluara, por prodhimi është variabël, sepse qoftë edhe keshi, qoftë edhe hidrocentralet e vegjël, janë sipas motit, sipas rreshjeve, prurëve që kanë. Por gjithmonë sasia e energjisë elektrike e cila prodhohet këtu në Shqipëri i shërben mbi 85% është e garantuar prodhimi vendas. Pastaj pjesa tjetër është pjesë importi që merr operatori i sistemit shpërndarjes, merr nga importi për mbulimin e humbjeve në rrjetat e shpërndarjes. Çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur që viti 2021 korporata elektronikë për shkak të motit, të rreshjeve, ka një prodhim i cili është kampion në vite. Çfarë do të thotë kampion në vite prodhim? Domethënë ka arritur deri ka një vit i mbar me rreshje. Domethënë vetëm korporata elektronikë dhe prodhuesit e vegjël kanë arritur gati 7 terawat prodhim. Dhe konsumi për muajin kur derisa u anoncua kriza është diku te 5.4 terawat. Pra 1.6 është eksportuar. Tashi,
Ne jemi de facto, jemi eksportues neto për vitin 2021, deri në momentet që po flasim. Çfarë ka ndodhur? Ka dy problematika. Problematika e parë është shitja dhe blerja e energjisë elektrike në të njëjtën kohë nga dy korporatat e mëdha, nga Keshi në shitje dhe nga OSHA-ja në blerje. Që do thot, në të njëjtën kohë Keshi ka shitur me çmime të lira energjit dhe OSHA-ja ka blerë me çmimet e tregut plus. Pra don kemi shitur në kohë don fatosire, kemi shitur energji jashtë. Me çfarë çmimi? Keni shifrën? Nuk e kam shifrën, por nuk është më shumë se 45 euro për megawatt, kur po. Bursa e UPEX-it aty ku i referohet tregu shqiptar i energjisë, në atë kohë kanë qenë diku te 125 deri 130 euro për megawatt. Pra kemi shitur 3 herë më lirë se sa. Dhe çfarë ka ndodhur? E kemi shit këtë energji. Normal brokerave, tregtarve të po. Ndryshëm. Problematika është që po të njëjtën kohë ka blerë sasi OSHA-ja energji. Me çmim tregu plus kostot e transportit të tjerë. Në të njëjtën ditë, në të njëjtin moment, keshi shiste energji, eksportonte, dhe në të njëjtën ditë, OSHA-ja blinte? Po, sepse çfarë, pse ndodh kjo? Pse ndodh kjo? Këtu ka një detyrim që i kanë vendosur keshit për furnizimin e OSHA-s. Kjo është detyrim që e vendosin në fillim të vitit. Sa si që keshi do t'i japë OSHA-s, janë diku te 4 teravat. Ka që ka detyrim keshi që t'i japë me çmim të rregulluar. Pjesën tjetër keshi bën çfarë të doja, është i pamvarur me energjinë e vet. Jo, s'është i pamvarur, s'është end publik ai. Të kuptoj. Po kështu është legjislacioni sot që po flasim bashk. Dhe OSHA-ja një ministrie. Ja ta shpjegoj. Po. Janë në ombrellën e një ministrie, po këto veprojnë si entitete të pamvarura. Keshi ka detyrimin 4 teravat për ta furnizuar OSHA-n me tarifë të rregulluar. Pjesën tjetër e menaxhon vet. OSHA-ja do të bleje për humbjet dhe për plotësimin e nevojave të konsumatorit. Do me thënë, këtu është edhe një problem ligjor, sepse çfarë ka ndodhë? Ka ndodhë që nga viti 2017 ka ndryshuar ligjin, ka ndryshuar modelin e tregut se si do të funksionoj. Këto blerjet dhe shitjet dhe menaxhimin e gjithë sasive të energjisë, si energji, e ka pas korporata elektroenergjetike shqiptare. Dhe shpërndarja kishte thjesht shpërndarjen e energjisë deri te konsumatori fundor. Dhe blerjen e humbjeve. Pse ishte bërë blerja e humbjeve të shpërndarja? Sepse të kishte motiv për t'i ul humbjet. Ndaj ja kishin lënë që ti do të blesh vetëm humbjet. Tashi nuk ndodh kështu. Ka ndryshuar gjithë legjislacionin. Dhe brokerat e shfrytëzojnë, sepse një mangësi e madhe ose një ndryshim i pamenduar ose edhe i menduar për ta bërë. Në të njëjtën kohë brokerat kanë blerë energji me 50 euro dhe i kanë shitur OSHA-s me 140 euro energjinë. Çfarë ka ndodh? Pse ndodh kjo? Nuk ka shkelje ligjore. Por energji nuk ka dalë jashtë. Energji nuk ka dalë jashtë, është marrë nga keshi, ja kanë quar OSHA-s. Dhe një herë se ta shpjegova. Vetëm kanë shkëmbyer letra? Vetëm letra. Se kështu i bie, energji nuk ka dalë jashtë. Energjia ti ke prodhuar 7 teravat, ky ka konsumin 5 teravat. Ti ke nxjerr energji jashtë, ke shit në eksport. Të njëjtët brokera janë, të njëjtët blerës, të njëjtën ndërmjetës, të njëjtit sekser. Tashi të njëjtit kjo do verifikim po. Që ti shohim letrat sepse po. Nuk është e thënë unë e ble tek aty kam edhe një kompani partnere, ja jap kompanisë qartë, partnere po. Se përderisa kostot janë rrit dhe nga 50 euro shkojnë 140 euro, nuk jam budallaun që ta marr këtu dhe t'ia çoj OSHA-s. Pra në të njëjtën ditë do unë shitur 40 euro. Në të njëjtën ditë është shit nga keshi dhe është bler nga OSHA. Me çmime keshi ka shit më lirë, OSHA ka bler më shtrenjtë. Domethënë kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë çfarë ka ndodhur? Se ka edhe një problematik tjetër për keq menaxhim flas. Po. Keq menaxhimi i dytë është pjesa e basenit të Fierzës. Fierza për qytetarin është rregullator i gjithë kaskadës. Po, vaun e dhe rregullator ka një rregullim, ka një rregullim mbi 4 mujor të gjithë prodhimit të energjisë elektrike nga korporata elektroenergjetike. Dhe Fierza ka qenë në nivelet maksimale të lejuara. Niveli maksimal i lejuar i Fierzës është... Sa i sa mban presion diga?
Po. Është 296, sa ka sigurin diga? Po. 296 meter. Dhe kjo du t'ishte për 3-4 muaj. Rezervë 3-4 muaj që të menaxhohej dhe mos kaloshe direkt tek efektet e rritjes së çmimit në bursat rajonale. Po të kishe një impact shumë të vogël. Ky ishte problemi madhor. Ata kanë shit gjithë hidrocentralin brenda një muaj e gjysë. Ky është shumë problem. Është shit i gjithë liçeni, i gjithë uji. Është prodhuar energji dhe ku janë parat? E shite me çfarë çmime e shite? Ku e shite, me çfarë çmime e shite, pse e shite, nuk është problem, pse e ke shit dhe nuk ka problem, nuk ka shkel ligjor. Problemi është që ke cenu sigurinë e furnizimit. Ky është problemi. Nuk është problem pse shet. Problemi është që ke ruajtur sigurinë e furnizimit, jo. Jo, nuk është problem, mund të jetë ligjshme, por tani ndërkohë do të po blehet me 300 euro kilovatori. Në legjislacion ka pas sigurinë e furnizimit. Në legislacion, nga vitet 2015 e kanë heqë, shetë edhe për efekte financiare. Kanë heqë sigurinë e furnizimit nga legislacioni, ka pas rregulla të punuara nga dhe me asistencë të USAID-it, me asistencë të Bankës Botërore, me asistencë të Berzhit, do me thënë, nuk kanë qenë bërë kot rregullat. Ne kemi pas... Qa parashikonin këto rregullat? Rregullat ishin mënyra se si do të arrishe në përmjet etapave të rregullta, pa shkaktuar dëme financiare kompanit, të arrishe edhe në furnizim të sigur të qytetarve, dhe me kosto jo shumë të shtenet, dhe të arrishe dhe në hapjen e një tregu gradual për të arritur tregun final që është quhet liberalizimi i sektorit energjisë elektrike. Nasni moment nuk e zbatuar, nuk po flasë se mund të mendosh pse thumë bas 2015, o kështu është realiteti. Bas 2015-ës, vetëm thjesht kanë cënuar nene në për regulore, në për vendimet qeverie, si e si që të shkaktoj e këto loj probleme që janë shkaktuar sot. Dhe është keq menaxhim. Keq menaxhim me dashje pa dashje, pastaj ndryshimi i legislacionit për përfitimin e ca tregtarëve, brokerëve, kjo do pa nga struktura tjera. Unë si ekspert energjie nuk e shpjegoj dot. Unë di që në të njëjtën kohë, ky shet, ky blen. Ky shet me çmime më të lira, ky blen në të njëjtën kohë. Dhe të dyja kompani shtetërore. Janë të dyja kompani shtetërore, ku 100% është aksioner shteti. Dhe del kryeministri thotë ka krizë energjetike. Kjo është shumë problem. Pastaj, kompanit kanë një aktivitet, e gjithë sektori energjisë kanë një aktivitet 1 miliard euro. Si ka mundësi kompanit nuk arrin do të marrin kredi? Qëfar kanë dodhë? Sa është gjendja e borgjës që kanë kompanit? Pse e kanë marrë këtë borgjë, ku shkun parat? Qëfar investime që kanë bëtë? Investime bënë s'ka vicen ata. Kanë bërë në i central, ka shtu në i gjo korporata elektronjëtike. Asi gjo, ato produs janë. Trader centrale ka. Dhe te si vlorës që nuk punon. Kurse ky ishpëndare, qëfar bëri? Ose të e. Ose e, qëfar bëri? Po, është, po. Qëfar se, ka bëtë sistem dispatcher? Jo. Ka ca skada, mini skada të kohës kinezve. Qëfar ka bërë? Ata mburën i thonë dohën që ne kemi ullur në ekstrem kumbjet. Dhe më e bukura, oke, kanë borgje, qeveria shqiptare tha unë do t'u japë kredi sovrane. Dhe kredia sovrane për qëfar u dha, për qëku qela në parlament dhe të miratoj, do t'investoj në stacionin e do t'vëj këtë, kjo është e jashtëligjshme. Pse është e jashtëligjshme? Ta thonë unë pse është e jashtëligjshme. Korporata ka një këshillë mbikëqyrës, ka dhe një ministri, ka dhe një kupol, dhe pronar për këtë punë. Dhe investimet, ka dhe një entë regulatori, cili e shef edhe në aspektin e tarifës, se ti mundush të investosh edhe 1 miliard euro, po nuk lekush, sepse tarifës i jep efekt, dhe efektet e tarifës shtrihen të qytetari shqiptar dhe të biznesi shqiptar, dhe i jep efekt o negativ ose pozitiv gjithë ekonomi shqiptare. Nuk mund të shkoje të deklaroje në parlament, du dhe të bëj 10 linja këtu e 3 në stacione, kjo është e papar. Dhe parlamenti abstenon ose e voton pro. Kur parlamenti nuk thirë qelen, qela është një drejtusi, një kompanie, parlamenti ka si institucion të vetin, ka entin regulator të energjisë, që vegjeton që 8 vjetë, flenë gjumë. Adi është institucioni pamvarur, i cili raporton në parlament, në kuvent. Dhe për çdo problematika atë duhet kishin tirë, dhe duhet mirëshin mendimin e institucionit tyre, pamvarur, jo mendimet e qeles. Qela është i njanshëm. Është administratori një kompanija, është një anëshëm në interpretim. Qartë, të ikim nga aspekti burokratik i çështjes, të flasim ndonjë për situatën. Ndërkohë një kompani tjetër e rëndësishme është ajo e transmetimit, ose OSTJ-ja, e cila donë
së fundi ishte konceptuar edhe do të ishte edhe një burs lokale, rajonale e energjisë. Përse nuk u ngrit ajo? Përse nuk funksionon si bursë, domthonjë që ku aty të bilçitet dhe të blihet energjia në kohë reale dhe domthonjë mos jemi pengi 2-3 brokerave që me sa di don janë 2-3 kështu sekser serb prej 30 vjetësh që gjallojnë hapësirën shqiptare. Atëherë në lidhje me bursën shqiptare, kjo është një histori që nuk vazhdon, është shumë e gjatë. Pjesa e bursës ka qenë për një treg të përbashkët në gjithë rajonin e Ballkanit dhe të krijoi bursa e Ballkanit, rajoni i 7 quhet. Dhe nga konjunkturat e tregut, nga konjunkturat që Ballkani i ka të vazhdueshme, sidomos nga interesat që ka Serbi, sepse ish Jugosllavia gjithë linjat i menaxhon kanë qenë menaxhuar në Serbi, është shumë e vështirë që të operohet në ecuritë më ateshme. Kështu që pa jo se nuk do të bëhet, ajo do të bëhet, po në fillim ne patëm menduar që të bëjmë një bursë të përbashkët ose një treg të përbashkët me Kosovën, sepse bursa shqiptare nuk ka kuptim, ne jemi shumë minor. Duke pas edhe një prodhimin në harmoni me njëri tjetër, ne kemi hidro, ato kanë termo, që mund të kemi duke i furnizuar ditën, duke u marrë energji nga termot natën, sepse konsumi bie dhe dy shtetet me ato termot që ka Kosova mund të mbahet i gjithë sistemi, qoftë i Shqipërisë, duke investuar dhe në linjen 400 atë që është bërë me Kosovën, ka qenë projekt më përpara dhe u morën fondet, u morë investitori dhe sot është linja de facto, duke krijuar një dispeçerim përbashkët dhe një hapje graduale deri te konsumatori fundor të tregut, menduam që fillimisht ta bëjmë këtë me Kosovën. Dhe u nisën shumë aspekte legale që të ketë një funksionim. Morëm shumë eksperiencë, shkuam deri tek North Pool, që është tregu më i avancuar evropian dhe botëror, dhe filluam të kemi një konsiderim të gjithë aspektit të bursës shqiptare. Bursa shqiptare nuk ka konceptin vetëm bursës të Shqipërisë. Doli një vendim qeverie në 2015 dhe thanë bursa shqiptare. Dhe kishte ca rregulla të përkohshme të tregut. Bursa shqiptare nuk është funksionale dhe nuk do të bëhet funksionale. Përse? Sepse ne jemi treg minor dhe tregu në pjesën e hapur është një treg shumë i vogël. Shumë i vogël. Po bashkimi energjetik me Kosovën, a është i mund? Do t'i kishte dhënë kuptim bursës. Po përse nuk funksionon? Përse nuk po arrihet? Nuk funksionon sepse Kosova ka pas probleme me transmetimin e saj. E shpangu atë, tani do në u shkëput. Po tashi e ka shpangu. U shkëput nga bloku Jugoslav. Sepse nuk ishte, po pra, ishte në blokun e, ishte brenda Serbisë. Serbia pretendon të pra asetet e transmetimit Kosovës, thoshte janë asetet që i përkasin kompanisë serbe. Dhe kjo problematikë është zgjidh kur Kosova futet në pjesën e ankandeve të kapaciteteve të transmetimit, në zyrën që është ngritur në Malzi. Dhe tani është janë thjesht pengesa administrative dhe janë thjesht pengesa burokratike për mendimin tim të qëllimshme. Për shkak se duan që të ruajnë status quo, tregtarët e ndryshëm të energjisë duan të ruajnë status quo që kanë sot. Duke dominuar këtë treg rajonal, ata nuk e kanë, sepse po u bë tregu i harë, por po u bë bursa, normalisht që të gjithë kanë drejtë shesin të blenë tjera tjera. Ndodhë dhe një fenomen që kjo do një shqyrtim tjetër, do një komunikim me gjithë vendet e rajonit, për shkak të asaj që quhet zyra ankandeve të kapaciteteve të transmetimit. Të lutem më korrigjo, të njëjtët sekser që funksionojnë prej 30 vjetësh në Shqipëri, tregtar, okay, më fal për termin pejorativ, po edhe sekser nuk është ndaj që fillon. Ka një kuptim edhe negativ në diskutimin. Pra të njëjtët tregtar të energjisë, të njëjtë ndërmjetës, bien dakord me termin ndërmjetës? Okay. Të njëjtët ndërmjetës, sepse don tregtar është ai që edhe prodhon ndonjë, po këta thjesht ndërmjetësojnë. Pra janë të njëjtët që veprojnë dhe në Kosovë? Rajoni i Ballkanit ka shumë kompani tregtarësh. Po kompanitë më të mëdha janë kompania slovene dhe kompani serbe. Këto janë më të mëdha që dominojnë. Problematika e dominancës është edhe në zyrën e ankandeve të kapaciteteve në Malzi.
aty ata kanë fuqi financiare dhe blen kapacitetet të cilat të deklarohen fjetoret, mujoret, javoret dhe ditoret. Dhe blen gjithë kapacitetet. Dhe problematika gjithë tregtarëve të tjerë është që unë kam energji për t'ia dhënë Shqipërisë, po nuk kam rrugë si ta çoj, se e ka bler kompania serbe. Kështu që ai dhe unë do të negociojmë dhe ma merr me çmime shumë të lira, kurse Shqipëria që vazhdon akoma me periudhën e Skënderbeut me tendera, me letra, me bin letra për me fituar tendrin ajo ose me emaile, kështu. Do ta blejë shtrenjtë normalisht, sepse ata përcaktojnë tregun. Kjo është një problem shumë i madh. Kjo është një problem realisht shumë shumë i madh. Gjithmonë ndërmjetësia si shmanget don. Kjo ndërmjetësia nuk shmanget, se gjithë bota e ka, po e ka fair, e ka nëpërmjet bursës. Po jo, nëse don ai ka krijuar monopol, e krijon monopolin duke lënë zyrën ankandeve, e krijon sepse dihet që janë këto tela do ta bin sasinë energjisë së Shqipërisë. Ai blen këto telat përse mos janë të hapur për të gjithë. Janë të hapur te zyra ankandeve, bëhet ankand. Po. Është e hapur, gjithë shkojnë, marrin pjesë aty. Por çfarë ndodh? Ndodh që ky ka potencial financiar. Dhe ky e blen për një vit gjithë kapacitetin. E kuptoj, kompani të tjera mund blejnë për një muaj sasira të vogla sepse ka hyrë kompania e madhe. Këta ndikojnë edhe tek blerjet e ankandeve. Rrisin tarifën. Rrisin tarifën e kapaciteteve transmetimit, e rrisin me qëllim që t'i fitojë gjithë kapacitetet dhe pastaj është i lirë në treg që t'u shes mujore Shqipërisë, Kosovës, vendeve tjera. Ndaj, kjo zyra ankandeve do pa ose kompanitë e transmetimit të deklarojnë kapacitete, po jo gjithë kapacitetin, ata mund t'i japin edhe kompanive shtetërore kapacitete që mos të dominojnë thjesht kompanitë e mdaja, por mund të gjenë në forma... Mund të hyjë dhe ligji antitrust, mund të hyjë dhe... Mund të ketë edhe ndërhyrje të tilla të këtyre fenomeneve, sepse në Shqipëri ndodhin këto gjëra. Në Shqipëri, në Kosovë, ndodhin gjithanej, do më thënë, këto probleme. Si mund të realizohet, ose më sakt, në qofse do më bashkohen dy sistemet energjetike, ai i Kosovës dhe ai i Shqipërisë, është vetë mjaftueshme? Atëherë, dy tregjet janë importuese të energjisë elektrike, që do të thotë në prodhimin e energjisë elektrike, në atë që quhet prodhim publik, patjetër janë për momentin, por potenciale si janë. Dy tregjet duhet të reduktohet, po dy tregjet duhet të minimalisht ose idet kanë qenë që të rregullohet një termocentral me qymyr siç është siç ka Kosova, të rregullohet diku te 600 mega, që të shërbejë 300 mega për Shqipërinë dhe 300 mega për Kosovën. Por gjithsesi, nëse do të kishim një harmonizim të prodhimit të Kosovës me Shqipërisë, atëherë do të kishim një ulje të nevojave tona, sepse Kosova kërkon energji ditën, kur ka pik, kur ka konsum të lartë, dhe Shqipëria arrin në përmjet hidrove që ta prodhoj këtë sasi energjie, kurse Kosova, natën për shumë, ne s'kemi rrymë rezervën ujore dhe nuk kemi pse prodhojmë në sasira që na nevojiten natën. Pra nuk do të ajo që folëm në fillim të intervjisë, do në që njëra kompani shetë dhe tjetra blenë në të njëtin moment. Jo, nuk ndodha ajo pastaj. E qartë. Tani të gjithë pyesin si do jetë dimri, ju si e parashikoni? Këto janë cikle që kanë ndodhur. Domethënë ciklet e muajve shtator, tetor, nëntor ka pas dhe rritje të çmimeve të bursave. Kan shkuar bursat edhe diku te 140 euro për sasinë e energjisë. Ka pas dhe çmime më të larta se kaq. Dhe gjithmonë në muajt e reshjeve Shqipëria ka ciklin e vetë ka nga dhjetori dhe deri në fund të prillit. Këto janë ciklet e reshjeve në Shqipëri. Në momentin që ka reshje, normalisht që Shqipëria arrin ka momente për shembull që edhe mund të eksportojë energji për shkak të surpluseve që sillen në kaskadën e Drinit. Dhe unë mendoj që ne do të kemi një cikël normal këtë vit, sepse ka një kurb 5 vjeçare për shembull është në rritje, kurba akoma është në rritje, nuk është kurb që natyra është natyrë, po kjo pak a shumë është ajo prognoza në vite që është studiuar. Kështu që ky vit do të jetë vit me reshje dhe mendoj që muaj fundit nëntor, dhjetori do të kemi një përmirësim gjendjes të prodhimit vendas. Kurse po të shohësh edhe bursën, domethënë edhe konjunkturat e tregut, pavarësisht të problematikës që ka gazi rus, problematikave tjera që ka të bëjë me largimin e Anglisë nga Bashkimi Evropian, sepse siç dihet Anglia është në
Nord Pool dhe një ka qenë pjesë e njohur së gjithë direktivave të Bashkimit Evropian për certifikatat jeshile. Tani Anglia ka dalë nga Bashkimi Evropian dhe ka disë jo rakordim me këto vendet nordike, të cilat prodhojnë energji të rinovueshme, nuk njihen certifikatat nga Anglia, certifikatat jeshile. Certifikata jeshile është si letër, si aset me vlerë, domethënë shitet plus energjisë, si energji, shitet dhe kjo certifikata jeshile. Kështu që edhe kjo ka bërë që tregjet në bursa të kenë plus edhe problematika furnizimit të Kinës me gaz e tjera tjera kanë sjellë rritjen e tarifave të kësaj që quhet energjetik. Dhe mendoj që këto janë cikle që do janë cikle edhe politike, janë edhe geoekonomike, kështu që mendoj se shumë shpejt do të shkojë drejt normalitetit. Do të shkojë drejt një normaliteti. Faleminderit shumë zoti Elezi për intervistën. Faleminderit juve.